الرحمن الرحيم. نأمر تا الله تجيث مرشير شميت مرشير تلاتيت. اندروارا كريتاري كومونس تتوبس زونيا تيوتا عريفي. اندروارا profesoresh një kohësisht ligjëruese e temës në tribunën e sotme, profesoresh Drita Mehmeti, e cila po ashtu është profesoresh pran Universitetit të Tetovës. Enderuara profesoresh Sabia Abdurrahmani, gjithashtu ligjëruese në tribunë, në tribunën e sotme dhe profesoresh në medresen Isabeu, paralelja e vajzave në Tetovë. Të nderuara profesoresha, nxënëse dhe ju të nderuar misafir, eselamu alejkum, paqja, mëshira dhe begatit a Allahut qofshin mbi ju. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në tribunën e organizuar nga Muftinia dhe Komuna e Tetovës në bashkëpunim me medresen Isabeu, paralelja e vajzave në Tetovë. Pa mos humbur kohë, pasi këtu i kemi edhe profesoreshat, ftoj profesoreshën Drita Mehmeti që të filloj të flasë për temën përkatëse për këtë tribunë. Urdhëroni profesoresh. Ju faleminderit për fjalën e dhënë. Të nderuara zonja, të nderuara nxënëse, studente, ju faleminderoj sinqerisht për pjesëmarrjen tuaj, ju faleminderoj që keni nda kohë të jeni këtu me ne, duke pasur parasysh se jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, të gjithë keni obligime të shumta me që jeni edhe femra, dhe femra normal se është më e ngarkuar se mashkulli si çdo herë, ju keni gjetur kohë të jeni këtu me ne. Ne do t'ju flasim pak nga ajo që është shumë e madhe, do të thënë do flasim për edukimin si një pjesë e rëndësishme e jetës njerëzore. Edukimi është një proces i cili zgjat gjatë tërë jetës. Për fillimi i tij është bazë për një shoqëri sa më të shëndosh dhe të frytshme. Edukimi si proces jetësor është pjesë e rëndësishme e socializimit të individit. Socializimi fillon me familje, për të vazhduar kështu në rrethin social, në shkollë e po pastaj me religjonin si një institucion më vete që është me të vërtetë shumë i rëndësishëm për edukimin e individit. Të gjithë këto institucione bartin përgjegjësi për nivelin e edukimit të një fëmije, por pesha kryesore vazhdon të bie mbi supet e familjes. Kur flasim për familjen, fillimisht ju referohemi prindërve, si shtylla mbi të cilën ngrihet marrëdhënia familjare dhe parafisnore. Roli i prindërve në edukimin e fëmijëve është kyç dhe i pakrahasueshëm. Mirëpo në shoqërinë tonë shqiptare, ky rol prej kohësh i është besuar gruas, pasi që burri ka qenë ai që ka kaluar më pak kohë me fëmijët, për shkak të punës që ka pasur jashtë shtëpisë. Kurse gruaja ndër vite ka qenë aty, si një stre e sigurt për familjen dhe për fëmijët e saj. Gruaja si një aktor i rëndësishëm në shoqëri, historikisht ka pasur rol të rëndësishëm, mirë po jo çdo herë ka pasur statusin e një, sepse ka ndryshuar varësisht rrethanave historike shoqërore në të cilat është gjendur ajo. Të drejtat e gruas kanë ndryshuar, varësisht nga periudha kohore siç thash edhe më parë. Sfera e parë në të cilën ajo u gjet më e pranuar ishte arsimimi. Nisur nga kjo, sfera më lehtë e përputhshme për gruan në bosh shkolla, pra fillimisht si nxënëse e më vonë edhe si arsimtare ose edukatore. Gruaja arsimtare, gjithsesisht edukatore, është opsioni më i favorshëm i edukimit dhe arsimimit të individit, pasi që gruaja posedon të gjitha cilësitë të qenit edukatore e shkëlqyer dhe frytëzënëse. Durimi, dashuria, butësia dhe toleranca e madhe, tipare të cilat nuk i kanë shumë të theksuar meshkujt, i bën gratë mësuese më të mira të jetës. Edukimi si proces i mbar jetësor ka për detyrë të zbuloj aftësitë e fëmijës, pastaj ti përkrah ti zhvilloj për të njëjtat aftësi, duke ndërtuar natyrën, karakterin, talentin dhe sjelljen e atij fëmije. Çdo fëmijë së pari duhet mësuar të jetë vetveçja, kurse më pastaj të përgatitet si të sillet në raport me të tjerit, gjithmonë duke pasur kujdes që nga ai fëmijë të mos dali as sunduesi, por as i sunduari. Prandaj, gratë lirish mund të quhen edukatore të së ardhmes, pasi që ata kanë aftësi që fëmijën ta mbjellin mirësinë, dashurinë, durimin, forcën, rezistencën, butësinë, kujdesin dhe shumë veti të tjera që janë karakteristike për karakterin e qëndrueshëm të një individi. Për ta përforcuar bindjen se femra është motor lëvizjes i shoqërisë së shëndosh, sepse është e palotshme dhe nuk dorëzohet lehtë, unë dua pak të flas për Malalën heroike, e cila është model i rezistencës si një shembull më i mirë për të dëshmuar kontributin dhe dashurinë që ka një femër për edukimin e brezave të ardhshëm.
Këtu e kam marrë edhe librin e sa, jo për t'i bërë publicitet, as promovim, vetëm për t'ju ngjallë dhe juve interesin që t'a lexoni nëse nuk e keni lexuar, se kur një fëmijë kaq i vogël ka mundur të luftojë për edukimin, pse të mos e bëjmë ne atë në një shoqëri demokratike, siç e kemi sot. Malala lindi në 97, do të thonë është ende shumë e re, në Pakistan. Baba i saj e shtyu që ajo të vazhdojë në rrugën e të cilën është sot. Ajo filloi të aktivizohet me mbrojtjen e të drejtave të femrës që në moshën 11 vjeçare. Pas një jetë të qetë të bukur, rresanat pa pritmës ndryshuan, shkollat u mbyllën, u shkatruan, duke shkatruar edhe ëndrat më të vogla të fëmijëve. Ndërkohë që njerëzit kishin frikë të dilnin nga dyert e shtëpive, Malala nuk u trem. Ajo vijoi të mbante fjalime për të inkurajuar sadopak njerëzit për rreth saj. Ndërkohë që ndikimi i talebanëve sa vinte e rriti, ashtu siç rriti dhe forcoi dhe ambicia e Malalës. Ajo nuk u dorëzua, kërcënimet sa vinin e shtonin. Pas një provimi në shkollë, Malala u plagos nga një taliban. Plumbi goditi pjesën e majtë të ballit të Malalës, duke kaluar në lëkurën e fytyrës deri në shpatull. U plagosën edhe dy shoqet e saj, por gjo ka qërënë sa Malala. Ajo qëndroi në gjendje kome për 72 orë dhe pati dëmtime fizike të rënda. As atëherë nuk u dorëzua. Malala e ngriti botën në këmbë. Ajo tërhoqi vëmendjen e të gjithëve, të varfër, të pasur, të vegjël, të mëdhej. Në emër të Malalës i dërguar i posaçëm për arsimim global i OKB-s nisi një peticion, duke u bërë thirrje shteteve anëtare të përkushtoshin sërish Millennium Development 2, që premton arsimimin fillor të gjithë fëmijëve në botë. E para që firmosi normalisht e Malala, që u ndoqi nga 3 milion firma të tjera, gjë që nxiti Pakistanin të bëhet një projekt ligj për të drejtat e shkollimit. Ajo gjithashtu kriju edhe fondin Malala Fond, i cili shërben për të ndihmuar gra, dhe me thonë që kanë nevoj për arsimim. Në një intervjis, Malala e tha gazetarit, se si pas tezës dhe parimeve islame, çdo musliman dhe muslimane duhet të kalojnë në tre halka, e para edukimi, e dyta arsimimi, dhe e treta ligji etikës, sa i përket të parës, si pas saj, këtë duhet të abojnë prindrit, pra prindrit janë ato që duhet të edukojnë, të dytën duhet të abojnë mësuesit, mësuesit pra të arsimojnë nëzënësit, e treta ju mbetit klerikve dhe predikuesve fetar të cilët duhet të predikojnë etikën dhe të moralizojnë masën. Malala rrjedh nga një familje arsimuar, respektuese dhe kultivuese e vlerave islame. Ajo respekton të gjithë religionet duke aluduar se të gjithë religionet kanë të njëjtat vlera universale dhe dashurinë të njëjtë ndaj Zotit. Malala u bë simbol për brezat e rinj duke luftuar për arsimim, edukim dhe emancipim të femrës në gjithë botën. Mesazhi i saj, ëndra dhe zëri i saj fuqishëm është për të dalë nga robëria, errësira për të luftuar analfabetizmin. Malala theu tabut e femrës muslimane. Për këto përpjekje, kur ishte 16 vjeçare, u nderua me çmimin Nobel për paqe, që duke u bërë fitusja më e re e këtij çmimi. Ajo preku zemrat e miliona njerëzve, ajo zgjoj tek shumë njerëz dëshirën e haruar për të ndihmuar sadopak një botën për të bërë më e mirë. Ja që të thot të kesh ambicje. Ja që të thot të luftosh me çdo mundesh, edhe atëherë kur nuk kesh shumë shpresë. Ajo është një inspirim. Mua më inspiron. Ajo më jep vullnet për punë. Më jep shpresë për një të ardhme më të mirë. Ajo luftoj me talibanët për pak edukim. Kurse ne nuk guxojmë të frikemi të luftojmë me bigjos gjimt, me kazinot që na kanë rrethuar, me kafenet që rrin plot, me klubet e natës, me trafikantët, me të paditurit, me të paarsimuarit, me të gjithë të delikte të kohës moderne, me qëllim që të mbrojmë brezin ton të arshëm, të bëhemi dhe ne si Malala, të luftojmë për edukim. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Tani fjallën i ajapim profesoreshës Sabia Abdurrahman. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderime dhe lavdërime i takojnë Allahu Gjimlishanuhu, kryusit të botrave. Salavatet dhe selame që ofshim i të dëbuarin tonë Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, mbi shokët e ti, familjen e ti dhe mbi të gjithë ata që i ndjekin rrugën e ti deri ditën e gjykimit. Fillimisht përshëndes zonjën nderuar të Butarifin, profesoreshat e nderuara, nëzënësët shumë të respektuara dhe gjithë të pranishmet, me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahu qoftë mbi ju. Një herit u apoj për herë muaj një bekuar të Ramazanit, që për hir të këti muaji,
Miftinia dhe komunet e Tovës për çdo vit organizon tribun për femra, e që për mua është një nder dhe një knatësi shumë e madhe të prezentoj para jush me temën roli i prindërve në edukimin e brezave të arshëm. Para jush dëshiroj të shtjelloj këtë temë e cila ka rëndësi të madhe në shoqërinë tonë, por faktikisht rëndësia e kësaj çështje është neglizhuar kohëve të fundit. Fëmijët tanë janë emanet nga Allahu i Madhrishëm, a i na besoj dhe ne jemi përgjegjës për detyrën e besuar si e kemi kryer, si dhe për atë se e kemi ruajtur emanetin e dhënë. I dërguari Allahut Muhammedi a.s. ka thënë, mjaftojnë mëkatet për njerion që të lejoj devijimin atyre që varen prej ti. Kushti më i rëndësishëm për të edukuar një fëmijë të vështirëshëm është ekzistenca e një edukimi bazë. Sepse çdo fëmijë lind në natyrën e pastër islame, prindrit janë ata që më vonë e bëjnë atë musliman, të krishterë ose zjaradhues. Arsimimi i parë fillon në familje, prandaj përgjegjësia më e rëndësishme e një prindi është të shpjegoj atyre për para çdo kujt tjetër botën në të cilën jetojnë, në atë mënyrë si e ka shpjeguar krijuesi i gjithësisë. Nëse fëmijët lehen të paedukuar në frymë islame, është e vërtet e pamohueshme se ata janë të gatshëm të pranojnë cilëndo ideologji që u afrohet. Edukimi i drejtë i fëmijës është ushqimi kryesor i shpirtit, i cili pa ndërprerje e përcjell gjatë gjithë fazave të jetës dhe është mbështetja më e fortifikuar në ruajtjen e stabilitetit të tij. Të edukosh një fëmijë do të thotë të edukosh një shoqëri. Ata janë ardhmja e një populli dhe pasuria më e çmuar e tij. Nëse dikush mendon se edukimi i drejtë fetar i fëmijës është ngarkesë, ka gabuar. Përkundrazi, ajo është dhurata më me vlerë e cila mund t'i ofrohet që jemi një sëmjo mjerëzore. Të edukosh fëmijën në frymë fetare, kusesi nuk do të thotë ta ngushtosh dhe ta pengosh zhvillimin arsimor dhe kulturor të tij, por ta zhvillosh atë. Për këtë arsye, edukimi i brezave të ri duhet të jetë prej qëllimeve tona dhe shkolla e parë të jetë shtëpia. Nëse kjo shkollë nuk i kryen obligimet e saja, këtë mungesë nuk do të mundet ta kompenzoj asnjë shkollë tjetër. Pedagogët dhe sociologët kanë konstatuar se edukimi i gabuar i fëmijës në kohën e hershme është tragjedia më e madhe për jetën e tyre, për shoqërinë e përgjithësi, sepse fëmija pranon nga prindrit çdo gjë. Mandje më shumë se çdo mësitër. Nëse që në fëmijë pajiset me moral dhe virtyte të larta, vështirë është që të largohet nga ato në moshën madhore dhe në pleqëri. Këtu është sekreti i asaj, pse obligohemi me mbjelljen e besimit të vërtet dhe të qëndrueshëm tek fëmijat. Pejgamberi alayhiselam ka thënë, edukimi i mirë është trashëgimia më e vlefshme të cilën mund t'ia jap prindi fëmijës. Nëse nëna ose jati e kryen këtë përgjegjësi me nder dhe moral, ashtu si që preferon islami, atëherë shpenzon energji të dobishme për formimin e një personaliteti të kompletuar gjithësisht të një familje të shëndosh, bujare dhe fisnike. Sa i përket edukimit në frymë të besimit, obligohemi ta njoftojmë fëmijën me bazat e besimit edhe atë prej moshës kur ai fillon të kuptoj qartë gjërat. Ata duhet të kaliten me një hurim i parimet islame, në atë mënyrë që të jenë më të gatshëm për të zbatuar ato. Islami në mënyrë imperative në urdhëron, që fjale e parë që duhet të dëgjojë fëmija të jetë dëshmija, nuk ka Zot jetë përveç Allahut dhe se Muhammedi a.s. më shërofti i dërguari ti. Zdo menë se morali i lartë është produkti besimit të fort dhe stabil, që ndimon në zhvillimin jetës e shëndosh fetare. Fëmija që rritet dhe zhvillohet në një ambient ku dominon besimi i plot ndaj Allahut, absorbon dhe akumulon aftësi natyrore. Ai është në gjendje të zbaton çdo vepër të lavdëruar dhe bujare, nga se vetdia e tij fetare ngritet në shkallë, sa që çdo sjellje dhe veprim shfaqet i kontrolluar për shoqërinë e shëndosh. Muhammedi a.s. ka thënë, nderoni fëmijët tuaj dhe edukoni me edukat të mirë. Po ashtu jemi përgjegjës për formimin e personalitetit prej vegjëlisë, duke i orientuar në besnikëri, drejtësi, humanitet, respektim ndaj të rriturve, ndaj vlejqve, mëshirë ndaj bashkërnjakëve e të tjerë.
Gjithashtu duhet pasur kujdes të veçantë për pastrimin shpirtëror të fëmijëve, duke larguar fjalët e gliga, sharjet, gënjeshtrat, vjedhjet, dhe kështu të jenë në gjendje për të mbrojtur idealet e tyre fetare e kombëtare. Me edukatën shoqërore në të vërtetë nënkuptohet përgatitja e fëmijës nga vegjëlia për të respektuar normat e vlefshme shoqërore, të cilat burojnë nga besimi i pastër islam. Është e vërtetë pamuhueshme se stabiliteti, progresiviteti i shoqërisë, fuqia unitare e saj varen nga çveshja e personit prej dukurive negative. Tek ata duhet të rënjosim fundamentet e pastërta të qiltërsisë, të vëllazërisë, të mëshirës dhe të tolerancës. Qiltërsia është flyti i besimit të shëndosh, mbrojtje nga harami dhe shpirtin e halal. Vëllazëria zgjon ndjenjat e thella të nderit e të dashurisë ndër sjell dhe ndikon që gjithmonë të merë qëndrime pozitive për ndihmë, për mëshirë dhe tolerancë, atëherë kur ka mundësi të bëjë të kundërtën. Mëshira e besimtarit nuk lokalizohet vetëm te vëllezërit e tij musliman, por është burim nga i cili buron mëshirë ndaj tërë njerëzisë si dhe ndaj kafshëve. Pejgamberi alayhiselam ka thënë: "Nuk jeni besimtar të vërtet përderisa nuk mëshironi," i ka thënë sahabët. O i dërguari i Allahut, të gjithë ne jemi të mëshirshëm. Pejgamberi alayhiselam tha: "Mëshira nuk është ajo që mëshironi njëri tjetrin, por ajo që është mëshirë universale." Prindërit janë të obliguar të edukojnë edhe për ruajtjen e të drejtave të të tjerëve, siç janë të drejtat e prindërve, të afërmve, të mësuesit, shokut, më të vjetrit, të varfrit e të tjera. Po ashtu t'i mësojmë me rregullat e përditshme si të ushqyerit në veshmbathje, në përshëndetje, gjatë vizitave, urimeve, ngushëllimeve, komunikimit dhe debateve. Fëmija kur arrin fazën e pubertetit, si pas pedagogve, hinë një fazë më të rezikshme të jetës. Prandaj, nëse në këtë fazë arrin të ruajnë fëmijën nga devijime dhe anomalit e ndryshme, atëherë pa dyshim do t'i arrin qëllimit të lartë islam. Çdo prind duhet të jetë vigjilent në mbrojtjen e fëmijës nga dukurit, që dobësojnë moralin si që janë skenat pornografike, që bota sot i përdor për prishjen e moralit e veçanërisht e fëmijët. Fëmijët duhet të njohtohen me rreziqet që vijnë nga imoraliteti dhe nga smundjet e ndryshme shpirtërore, fizike, shoqërore të tjera. Fëmijët mund të ofrojnë kontribut të madh në fatin e prindërve të tyre. Madje, edhe nëse nëna posedon të mira materiale të nevojshme për të qenë të lumtur, siç është paraja, kariera, investimet dhe gjërat e ngjashme materiale, asësi nuk do t'i bëjnë të lumtur ata, po që se ndonjërin nga fëmijët e ka në rrugë të gabuar. Fëmijët janë investimi ynë më i madh. Është mjerim ku një numër i madh i prindërve harxhojnë më shumë kohë, energji dhe para për gjërat e ndryshme materiale e jo për fëmijët e tyre. Qëllimi i edukimit është që të jemi të sigurt se fëmijët tanë do të bëhen njerëz të lumtur, të mirë, do ta kuptojnë rolin e tyre në këtë jetë. Dëshirojmë të ndihmojmë që të arrijë një gradë të vetbesimit dhe të karakterit të fuqishëm me qëllim që t'i tejkalojnë sfida që do gjenden për atyre në shoqërinë aktuale. Gjithsesi, ne dëshirojmë që të posedojmë kualitetet të caktuara të rëndësishme, gjë që është me rëndësi thelbësore për të qenë krenarë se ne jemi muslimanë. Këto janë disa nga përgjegjësitë më kryesore të prindit, të cilat duhet kryer me nder. Për ndryshe, do t'jemi përgjegjës për Allahu Gjellëshanuhu edhe para shoqërisë. Prandaj, mos i lëm këto lule të njoma në dorët e errërave të dëmshme, sepse ata janë më të shtrejtë tanë, janë të nesërme tona. Ti edukojmë që në botën tjetër të mos bëhen paditës kundër nesh. O besimtar, ruani veten dhe familjen tuaj nga zjarri, lëndjekësit të cilët janë njerëzit dhe burrat. At-Tahrim, ajeti 6. Tërë këtë e rëmbullaksojmë me hadithin e Muhammedit a.s. se cili prej nesh, jush është rojtar dhe përgjedjes për tufën e vete. Lusë Allahum, më bujarim, që të nabëj të dobishëm në këtë muaj të bekuar për të fituar knatësin e ti, dhe të namëtësoj të mbyllim jetën tonë me mirësi, që të na jep suksese në fjarë, në vepra, në njete,
mend jetëm ato të cilat ai është i kënaqur, dhe të na falë mangësitë dhe veprimet tona. Dhe të mos na lejoj të varemi tek vetja jonë dhe as të ndonjë krijesë tjetër e tij. Vërtet, ai është ndihma jonë dhe më i miri tek i cili mbështetemi. Ju falënderit, assalamu alaikum. Ju falenderoj përzemërsisht, profesoresha të nderuara, për temat e përgatitura për tribunën e sontme. Gjithashtu shpreh një falenderim të veçantë për juve të pranishëm që morët pjesë dhe ndajtët kohë që sonte të jeni prezent këtu. Inshallah, dasht Allahu që të takohemi në aktivitetet tjera të radhës. Si që dini se sonte të gjithë jeni të ftuar për në iftar që të shtrohet në restorantin Sirena. Jeni të mirë se ardhur, dhe mund të shkojmë që tani. Assalamu alaikum.